Bregdeti Jonian po prit këtë verë turist nga gjithë Europa. Kryeministri Edi Rama ndau në rrjetet sociale për shtypjet e disa prej tyre, të befasuar prej mikpritjes detit por edhe plazheve në gjire, siç e përshkruajnë të zbuluara gjatë udhëtimit magjik me anije. Është hera e parë që vim në Vlorë. Erdhëm një natë më parë dhe është me të vërtet një qytet i bukur, me plazhe të bukura dhe njerëz shumë të dashur. Gjatë mbrëmjes gjallërohet dhe na pëlqen shumë. Për këtë çift të huash Vlora është shumë e bukur, edhe pse nxehtë udhëtimi me anije i ka befasuar me zbulimin e plazheve. Po, temperaturat janë shumë të larta sot dhe ja vlente të ishe këtu në anije. Njerëzit dhe stafi ishin shumë të këndshëm. Gjatë gjithë kohës ishin duke kërcyer në anije. Të gjithë po argëtoheshin, pra ishte vendi i duhur për t'u vizituar. Simon nga Austria tha se ndodhi në Vlorë prej 2 ditësh dhe u kënaq shumë gjatë udhëtimit me varkë. Since like 2 days now. Kemi ardhur këtu prej 2 ditësh. Është shumë vapt tani, por shumë bukur dhe u kënaqëm shumë gjatë udhëtimit me varkë. Ishte shumë argëtues, ishim të sigurt. Pata një udhëtim të këndshëm dhe ishte një ditë e mrekullueshme. Mikpritja shqiptare është një nga vlerësimet që turistët e huaj bëjnë për vendin tonë. Edhe ky turist italian e ka shijuar këtë fakt. Kemi ardhur para 2 ditësh në Shqipëri, morëm avionin nga Bergamo dhe një makinë me qira në Tiranë. Gati po bëhen 3 ditë këtu dhe jemi në këtë plazh të bukur. Mikpritja e shqiptarve ka qenë e shkëlqyer. Po ndihemi shumë mirë, udhëtimin ton do ta vazhdojmë duke zbritur drejt jugut dhe duke shkuar në Ksamil, më pas në Berat, dhe pastaj do të kthehemi sërish në Tiranë ku do të qëndrojmë për 4-5 ditë të tjera. Plazhet në Saran dhe Ksamil për herë më tepër po i shohin si oaze parajse, kështu edhe ky turist. Këtu jemi në anije turistike që niset nga Vlora dhe na kanë treguar disa shpella. Hëngrem në anije. Shqipëria është shumë e sugjeruar.